Krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë. Me këtë përshëndetje, besimtarët ortodoks urojnë njëri tjetrin gjatë periudhës së Pashkës. Kjo përshëndetje shpall thelbin e besimit të krishterë ortodoks, ngjalljen e Zotit, Perëndisë dhe Shpëtimtarit Jezu Krisht. Ajo jep shpresë dhe kurajë për të gjithë, duke ju kujtuar besimtarve se pas kryqit vjen ngjallja dhe pas vështirësisë gëzimi. Të dielën e parë pas Pashkës kujtohet apostulli Thoma, që ishte një nga 12 dishepujt e Krishtit. Kur Krishti ngjallur u shfaq apostujve, Tomaj nuk ishte me ta dhe dyshoi kur ia dhan lajmin. Pas 8 ditësh, Zoti Jezu Krisht u shfaq përsëri apostujve së bashku me Thomajin, i cili ishte i pranishëm dhe pasi konstatoi plagët e gozhdëve në trupin e Krishtit, pohoi besimin e tij duke thënë: Zoti im dhe Perëndia ime. Ky pohim ndodh midis shikimit dhe besimit, midis dyshimit dhe sigurisë, midis të vërtetës njerëzore dhe asaj hyjnore. Ky pohim tregon që besimi është përjetim, që bëhet i plot kur njeriu gjen dhe përjeton sigurinë që ofron Perëndia. Pikërisht, këtu gjen kuptim dhe shpreha e Krishtit të ngjallur te Thomaj. Sepse më pe o Thoma, besove, lum ata që nuk më kanë parë dhe besuan. Besimi bazohet mbi fakte, shembuj, garanci dhe shfaqje të Perëndisë, të cilat kanë shoqëruar dhe shoqërojnë historinë e botës. Historia njerëzore është e mbushur me dëshmi të ekzistencës së Perëndisë, mrekullitë të panumërta janë një pjesë e kësaj dëshmie që tregojnë se ligjet e natyrës janë të rëndësishme për funksionimin e botës, por që ato tek kalojnë nga Perëndia.